Ndetje, unë jam Erdin Zeraliu, në veprën e Mozartit, unë vim me rolin e Monostatos, dhe cilin e kam interpretuar dhe disa herë të tjera, është një rol shumë i bukur dhe unë gjithmonë më duke sigur është era e parë, sepse muzika e Mozartit ka magji brënda. Duke qënë se është një prallë, është vërtet prallë si nga ana skenike dhe nga ana muzikore. Juftoj të ndiqni në datat 15, 16 dhe 17 maj, në orën 19, në Universitetin e Arteve në Tiranë.